nëse, nëse aplikohet kjo doza të ky pacient, pra të ky fëmi i vogël, po. Sa kjo pasaj zgjat për gjithë jetën, pra, ka një rikur? Për gjithë jetën, një doze vetme, një doze vetme, për tërë jetën, neve kemi tani për momentin në terapi suportive pacientin, për shkak se dikon rreth një muaj e gjysëm, kemi një terapi tjetër e cila mirët e nga goja, për të paradalu dëmtimet që mund t'i shkakton vetë terapia qoftë në indë tjera, qoftë do thjesht në parametra tjetë laborator. Qartë. Po. Pra, është aplikuar doza, tashmë pritet një muaj se po, si do të reagoj pacienti dhe më pas deri tani si duket doktor? Doza është aplikuar me 7 prill. Po. Vërtet duhet një paketë shumë e madhe e parapërgatitjeve për të ardhur deri te ky ilaç. Domethënë, dhënia është shumë e thjeshtë, po për të ardhur deri te ky ilaç vërtet kemi hequr shumë gjatë 15 muajve vazhdimisht kemi konkuruar për të përfituar ilaçin dhe kishim fatin për shkak se fëmia nuk do ta kishte pritur marrjen e këtij ilaçi, mirë po paraprakisht neve kemi dhënë një medikament tjetër që ndryshe quhet si Spinraza dhe është medikament i cili e ka mbajtur fëmijën gjallë deri në këtë moshë, se përndryshe, nëse nuk do ta kishim përdorur medikamentin në fjalë, fëmia nuk do të mbientonte, nuk do ta pritte marrjen e ilaçit. Mirë, po fati ishte që ilaçi na erdhi me kohë, ne e përdorëm në momentin e fundit, tash po i presim rezultatet. Rezultatet e para janë shumë të mira. Kemi efekte shumë pozitive, sepse fëmija ka qenë me trakeostom, ka qenë i varur nga aparati oksigenit, dhe tani e pak fëmija bën lëvizje, nuk ka nevoj për oksigen vetëm për një muaj, në muajt në vazhdim presim efekte shumë të mira. Na vjen mirë, doktor. Dhe kjo është gjë shumë e mirë, po për